Vizita në Kosovë e presidentit austriak Heinz Fischer dhe në shkrimi marveshjes së stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian duket se kanë shtensionuar disi situatën e rënduar politike në Kosovë. Partitë opozitare njoftuan se do të jenë të pranishme në sallën e kuvendit mëngjesin e sejntes, kur ligjvënësve do të drejtohet me një fjalim kreu i shtetit austriak dhe ditën e hënë kur parlamenti do të ratifikojë më së anë. Megjithatë, opozita e ka bërë të qartë se nuk të rriqet nga qëndrimi për dy marrëveshjet, atë për bashkësinë e komunave serbe dhe caktimin e kufirit me Malin e Zi. Në njoftimin për mediat, vetëvendosja AK dhe Nisma theksuan se nuk kanë asnjë kundërshtim për fjalimin e presidentit austriak, që e vlerësojnë si nder për parlamentin. Ndonse shprehin rezerva për më së anë, veçanërisht për faktin se ajo nuk e trajton Kosovën si shtet, tre partitë sigurojnë se nuk do ta bllokojnë procesin e votimit për ratifikimin dhe se marrëveshja është një hap në raportet kontraktuale me BE-n. Opozita paralajmëron që shumica të mos përfitojë duke futur çështje të tjera në rendin e ditës në seancën e SH-s, pasi në një situatë të tillë përgjegjësia do të ishte e qeverisë. Ndërkaq pas dështimit të përpjekjeve për një takim të përbashkët të spektrit politik për zgjidhjen e krizës, presidenti Yahyaga deklaroi se do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese marrëveshjen për bashkësinë e komunave me shumicë serbe. Gjatë takimit që pati me të, presidenti austriak Fischer sugjeroi se nëse ka probleme, ato duhet të zgjidhen mbi bazën e negociatave.